Presidenti Republikës Bamir Topi ka dekretuar 6 antarët e gjukatës së lartë, pas konsultimit e listës së 105 aplikantëve për vendet vakante në këtë instancë të gjyqësorit, kreu i shtetit ka përzjedhur Andi Qelikun, gjyqtarë në gjukatën e rethit gjyqësor të Iran për 6 vjetë, aktualisht avokat, profesion që e ushtëron për e 10 vitesh. Ariana Fulani, gjyqtare për 11 vjetë, aktualisht drejtore shkollës e magistraturës, postë të cilin e mbanë për e 8 vitesh. Zonja Fulani ka marrë titullin master në Fakultetin e Drejtësis, Universitetit Tiranës, bashkautore e tekstit e drejta familjare. Aleksandr Muska i gjyqtarë prej 17 vjetësh. Irshantari Këllëdës, aktualisht gjyqtarë pranë gjykatës apelit Tiranë, ka marrë titullin master në Fakultetin e Drejtësis, Universitetit Tiranës. Majlinda Andrea, gjyqtarë prej 16 vjetësh në gjykatën e retit gjyqsorë Durës, Evelina Qiriako, avokate prej 19 vjetës dhe Gudzim Zenele, gjyqtar për 4 vjetë, ndimës ligjor në gjukatën e lartë për 13 vjetë, ish avokati për gjithë shëmi shtetit, aktualisht antari këllëdës. Kandidatët janë nështruar për zgjedi së grupit të punës që Presidenti Republikës ngriti për për zgjedi në tyre, pas rëzimit në parlament të listës së partë të kandidaturave për në gjukatën e lartë. Dekretet e Presidentit e kanë kaluar me njërë kuvendit dhe Komisioni Ligjeve pritë të njësë shurtimin. Me e rregullorës së re, Kuvendi ka në dispozicion 30 ditë për shqyrtimin e tyre deri në votim.